Bunkerë tashmë të shkatruar, le të themi të pak nga ajo që shohim. Kolegja ime, Manjola Markola, ka shkuar në Kukës, do t'jetë një reportaj që do të publikohet më vonë, për treguar tunelin që është në Kukës, unë nuk e di tamam, të gjithën. Ju keni djeni se çfarë, se si bëhej mbrojtja, se si përgatitej dikur në Kukës? Jo vetëm në Kukës, por në gjithë Shqipërinë. Po. Domethënë, në radhë të parë qytetet, se qytetet janë ato që i nënshtrohen goditjeve masive nga aviacioni nga të tjera. Plus akteve terroriste që bëjnë grupe diversionante, niste. Fatmirësisht nga kjo aspekt kemi qenë të qetë. Në të gjitha qytetet ekzistonin tunele masive për të siguruar popullsinë. Sigurimi i popullsisë fillon me atë strehimin e lagjes ose të bllokut, të cilët ishin ca strehime të thjeshta që përballonin goditjen e parë. Ato ishin për të përballuar goditjen e parë që të mbrohet popullsia e saj rruga apo lagje apo bloku në momentin e goditjes së parë. Pastaj hyn fuqi masat e tjera nëse do vazhdoi lufta. Një pjesë e popullsisë evakuohet nga qyteti, largohet nëpër fshatra për të shpëtuar dhe një pjesë do vazhdoi aktivitetin në qytet ku do vazhdoj të jetoj, do punoj në strehim. Dhe Tirana, për shembull, ka qenë mbushur me të tilla. Strehimet të tilla janë akoma në këto te bloku poshtë kryeministrisë. Janë aty janë. Kush i di ato? Ministrit, për shembull, Ministria e Mbrojtjes së Brendshme komunikojnë nën vete me tunele me njëra tjetrën. Kryeministria me hotel Rogën e Rinë është edhe me pallatin e kongreseve është me tunele nën vete që mund të kalojë një makinë. Ose komiteti qendror me vilat udhëheqjes ishte plus që ishin strehime masive në periferinë në Dajt. Aty janë dhe sot. Që një nga ato të komandës përgjithshme të Ministrisë së Mbrojtjes e kanë hapur për qëllime muzeale. E kanë kthyer në muze. Edhe mund të kthehen një pjesë në muze, po një pjesë duhet i ruash, se nuk e di se çfarë ndodh nesër pas nesër. Aty është gjithë Ministria e Mbrojtjes e kishte aktivitetin nën tokë, në një vend aty, mbi Institutin e Fizikës Bërthamore është futur gjithë ministria veprante aty, ose diku në Zafer, në Mal, ishte komanda e përgjithshme, komanda e mbrojtjes kundërrore, e gjithë futur në Mal, nën tokë, në që ishin strehime masive. Në shkallën e Tujanit ishin të gjitha furniturat e spitaleve, të farmacive, të gjitha të futura në nënve? Po. Komiteti qendror ishte në Dajt, ishte i tërë i futur në tok, ku ato janë dhe sot. Të mbrojtura të siguruar nga të gjitha anët. Natyrisht edhe në Kukës dhe në Berat. Në Kukës si e mbani mend, se po më tregonit pak më herët, që të bëjmë krahasimin pastaj me reportazhin, çka ka mbet sot dhe si ka qenë dikur. Kukësi ishte qytet kufitar, edhe supozohesh që duke qenë pranë kufirit, do goditet i pari një dhe më shumë nga të tjerët. Kështu që këto qytete që janë afër kufirit, detyrimisht do marrësh masa ekstra për të shpëtuar popullsinë. Se reparti që ndodhet në një pozicion të caktuar është më lehtë për të mbrojtur, ndërsa qendra banuar është më vështirë. Edhe duhet të marrësh masa shumë kohë më përpara për këtë punë. Kukësi në atë kohë, në vitet 70, për shembull, ka patur rreth 25-30.000 banor. Dhe strehimet janë ndërtuar për kaq banor. Mbasi një pjesë e popullsisë do ikte, do shkonte në ushtri e tjerë e tjerë, ata do qëndronin në qytet, do vazhdojnë aktivitetin, do vazhdojnë punët e tjerë, dhe në strehim poshtë ishin të gjitha. Spitali, prodhimi i bukës, furrat nënve, industria ushqimore, se njerëzit do hanë. Po. Në qoftë se lartë qyteti mund të bombardohet, edhe për të parë se çfarë ndodh mbas një bombardimi, mjafton të shikosh pamjet e qyteteve të Sirisë, ku u zhdukën qytetet nga faqja e dheut. Palmira, për shembull, një nga qytetet më të bukura që kishte Siria, u kthye në shkretë të tjerë. Po, kështu ndodh në luftë. Dhe s'është e çuditshme. Dhe këta njerëz do t'i mbrosh. I fut aty në strehim. Aty ishin dhe kopshet, shkollat, spitalet, e ku diun të gjitha shërbimet aty poshtë, në tunel. Një qytet i nëndeshëm. Qytet i nëndeshëm.
Po nuk i bëjmë vetëm neve këto, se ne na duket sikur vetëm Shqipëria është marrë me këto punë. Ju sjell si shembull Zvicrën. Zvicra e fut qytetin komplet nën tokë, e ka me ashensor, me të gjitha shërbimet vazhdojnë. E ka edhe për sot. Po. Edhe pse është një vend neutral, as se ka ngasmuar njerëj dhe s'ka ndërmend njerëj të merret në Zvicrën, megjithatë ajo gjithë qytetet janë nën tokë. Ose në Suedi. Edhe Suedia një vend neutral që nuk është angazhohet me asnjë lloj pakti ushtarak, edhe shumë e kujdesshme në politikën ndërkombëtare, ka qendrimin e vet në atë drejtim dhe gjithë qyteti, të gjithë qytetet futen nën tokë. Ata kanë dhe shansin tjetër se kanë ndërtuar metro shumë kohën përpara dhe shfryzojnë metrot dhe i shfryzojnë në mënyrë të organizuar, në mënyrë që qyteti dhe atje bëjnë stërvitje. Që njerëzit mos ecin me rrëmuj, sepse paniku krijon shumë probleme. Pa. Dhe njerëzit e dinë se në cilin hyrje të tunelit do shkojnë. Në rast se dhe ata bëjnë stërvitje herë pas here për këtë që qyteti zbret, futet në strehim poshtë. Qytet strehim 50.000 banor. Në Korçë për shembull, se edhe Korça supozohet që do goditë sepse qytet kufitar i pari. Dhe atje gjen strehime të tilla. Të kompletuara. Ishin të kompletuara, pa dhe një gjendje janë sot, një pjesë i kanë këthyrë depo, një pjesë të i ka dalë pronari, zdo gjë pritet, në Berat ka patur tunelet të tila të kompletuara. Kështu që, ose marim Amerikën, duat silë si shëmbull, që Shëbaja ka 10 shtëpi të bardha nën tokë, që nuk i di njëri se ku janë. Nuk i di njëri fare, po dihet që janë, që ekzistojnë. Ku shtëpi e bardh, futet komplet, edhe vazhdojnë aktivitetin atje. Kush e kërcënon? Amerikën. Asnjë. Një ndër fuqia më e madhe. Ndërsa ne që jemi të vegjël, duhet kujdesemi më shumë për veten. Duhet kujdeseshim. Tani, ato strehimet e tunelet e gjitha i kanë këthyrë, ato që mundet të shfryzohen akoma, por ka nevojë për investime sepse një pjesë i kanë kthyer në depo, një pjesë i kanë mbushur me drasa, një pjesë me gurë, e të tjerat siç. Madje mund të ishin. Dikujt i ka dalë dhe pronari sipas mendjes. Mund të ishin shfrytzuar edhe në mënyra të tjera për metro, sikurse përmendet pak më herët. Ne s'kem metro, po bota ka metro dhe i ka të planifikuar se kush do futet metro, cila lagje ose pra shfrytzohen. Po mund të ishin përdorur. Se ato veturina ato qëndrojnë tani. Ato janë degraduar sepse janë lënë pas dore. Një situatë kërcënuese duhet mobilizuar popullësia që t'i riaktivizoj. Me qita të profesor nga e shumë, unë po ju duqoj me shumë vëmendje, në fakt, mendoj se qeveritarët elita, në fakt, i ka të sigurta edhe në rast ndo një reziku, sepse tunelet, si kurse më thatë, egzistojnë ende, por bunkere dhe tunelet për njërzit e thjesht, për popullin, në fakt. Po, për njërzit e thjesht, e për masën e popullit, ato nuk janë gati. Nuk janë gati. Pa, për qeverin mund t'jenë gati ato tunelet aty të godinët qëndrore të shtetit. Ja. Mund t'jenë gati. Po, popullisht në shirtë fatit.